Sokol, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Sokol, çfarë përmasash merr kjo ngjarje me këtë ndërhyrje dhe duke ditur se kë kemi përballë Julian Cumraku dhe Hamza Uka? Që më lejo ta nis nga ajo që nga aksioni. Përfundoi me sukses. Dhe kjo ishte një gjë e mirë, që nuk pati një shkëmbim zjarri, pavarësisht se kishte një rrethim 6 orësh. Kur erdhi mbrëmja, mendova që historia do të përfundonte keq, për një arsye, duke ditur që gjatë orëve të natës, forcat speciale janë të detyruara të qëllojnë, për shkak se ndriçimi është i ulët dhe mund të bien rreziku për ta shumë herë më i lartë. Njeriu që i drejton gjatë gjithë kohës e ka frikë në thonjza mbrëmjen dhe do jepte një urdhër të tillë. Por pavarësisht asaj që u paraqitën të dy personat e rrethuar, kam përshtypjen se të gjithë në këtë vend din fare mirë që me 3 gjëra nuk mund fitosh dot në Shqipëri. Absolutisht nuk fiton dot një luftë me Renian, nuk fiton dot një luftë me Altin Dumanin, dhe mbase nuk fiton dot një luftë me gratë shqiptare kur janë me nerva. Më thënë, këto janë, duhet jetë, është manual për të hyrë në kështu që kjo ishte në formën e batutës për ta shtensionuar atë që ishte dhe që mund të kthehej në një problem të jashtëzakonshëm. Kjo do të kthehej edhe në një model më pas. Dy personat që ishin aty nuk kërkohen për krim të organizuar, nuk kërkohen për krime ndaj personit. Dhuna e tyre është në një pikë tjetër. Atë që shteti dhe opinioni publik në Shqipëri kujton se është një histori e shkuar ose një histori e cila nuk mund të përsëritet më. Por, nëse nuk do të kishim shërbimin informativ në fakt në Shqipëri, i cili thelbin e tij kryesor e ka mbi terrorizmin, mbi aktivitetet terroriste, mbi radikalizimin e madh që po i ndodh një pjesë të shoqërisë shqiptare, ne do të ishim vërtet si shtet në probleme shumë të mëdha. Fal kjo, edhe për shkak të agjensive të huaja, të cilat operojnë në Shqipëri dhe nuk është një çudi e madhe, nuk ka rëndësi kush është CIA, Mossad, më i 6, më i 5, nuk e di domethënë kush është më i ndërlidhuri me historitë që ndodhin në Shqipëri, por Shqipëria nga viti 2009 deri në vitin 2013 i dha shenjat e saj që ka një pjesë radikale e cila mund të shërbejë në çdo moment. Pra, pjesëmarrja e saj në ISIS. Dhe këtë nuk duhet të harrojmë. Dikur ne i bëm detyrat tona si shtet, duke krijuar edhe duke shtuar edhe një nen në kodin penal, pra pjesëmarrja në një luftë tjetër e cila nuk është e Shqipërisë e tjera, dënuam klerikët e parë të cilët kishin ndikuar mbi dërgimin e trupave shqiptare në pjesëmarrjen në ISIS, por kjo nuk ishte, kam përshtypjen që edhe vetë shoqëria shqiptare nuk ishte e bindur që në të vërtet ne mund të ishim te kjo pjesë. Dhe i kemi paragjykuar gjithmonë, por jo. Në fakt, sytë atyre që e ruajnë në të vërtet Shqipërinë përballen me histori të tilla. Ne na duket kjo sepse jemi mësuar të dëgjojmë emra të fortësh të cilët rrethohen nga Renea. Për mua këta janë më të rrezikshmit që ata jetojnë si asket. Këtu doja të ndalesha tani, po shikoja pak pamjet. Element cilët e kompletojnë gjithë atë që ne deri diku flasim me hije dyshimi, se themi dyshohen për terrorizëm, dyshohen për lidhjet. Megjithatë kjo ngjarje i ka gjithë elementet. Nuk do ndërmerrte një njeri atë majt malit një operacion të tillë nëse nuk do të kishte informacione. Nuk është informacioni, e kemi shumë gabim ku perceptojnë a ishin vërtet këta kaq të rrezikshëm apo jo. Këtë ne nuk kemi për ta marrë vesh dot kurrë. Për një arsye.
informacionet për ta vinë në rrugë të tjera. Nuk janë informacionet cilat përcillen në polici. Janë informacione të dedikuara për rastin konkret. Nuk mund t'i marrim personat ndonjëherë ne rrezikun e kemi me një perceptim, një band, luft, fort, e tjerë. Kush e kuptoi në Shqipëri që shqiptarët po shkonin për t'u bashkuar në ISIS? Zero. Biles kur ti të thoshe që ore po shkojnë njerëz a më qit gjon këto pralla. Në fund fare morëm një shifër të madhe të atyre që u vranë në luftë, po për çfarë? Dhe ne nuk e ndjem fare si shoqëri. Kush nga pjesa e shoqërisë shqiptare e dinte që shumë po merrnin gratë dhe fëmijët e tyre dhe po i bashkoheshin Shtetit Islamik? E merrnin qaf. Kur kush? Ama kur doli e gjitha në plan, ne u habitëm dhe u gjendëm të papërgatitur që shqiptarët ishin atje. Kur po dënoheshin klerikët e parë, të cilët kishin dorë në dërgimin e këtyre trupave, ne po thoshim, po ç'është kjo histori si mund t'i dënojnë klerikët pse ata i çuan? Dhe duke qenë që jemi gjithmonë një shoqëri e cila nuk percepton në këto, ku frikën dhe problemet i marrim vetëm nga ai që kemi dëgjuar, nga ai që shohim, po terrorizmi nuk shihet. Këtë ka problem. Shiko ç'a duhet të them. Cumraku thot dhe Uka kanë qenë në vëzhgimin e antiterrorit, sepse ndërkohë, ndër të tjera, Uka ka qenë ish pjesëtar i forcave paqëruese të Shqipërisë në Irak, ka qenë i dënuar për 3 vite që lirën akuzën e urrëties fetare, që e tha edhe kolegu Pula pak më parë, arrestuar pak më herët sepse ai përgatiste fëmijë dhe të rinj për t'u bashkuar ISIS. Këto janë shumë të rënda. Unë e njoh mirë këtë fushë di dhe si operohet në Shqipëri, e se ndonjëherë dhe kur bisedoj me miqtë e mi nuk e besojnë pjesën radikale që ndodh në Shqipëri, duket pak e çuditshme kjo pjesë. Jam i bindur pse nuk e besojnë, për shkak se nuk e shohin, dhe ne kur nuk shohim diçka, nuk arrim do të kuptojmë. Pata pak më parë, disa ditë më përpara edhe në këtë studio nëse kishte një cënim sigurie, cënim të sigurisë kombëtare në Rinas, dhe çuditërisht vetëm unë isha kundra që nuk cënohet siguria kombëtare. Tani do doja t'i bëja një pyetje, edhe në formë pyetje me publikun, kush siguria kombëtare? Kjo apo ajo që ndodhi në Rinas? Ta them unë një përgjigje si e mendoj? Ajo që ndodhi në Rinas që i hap rrugë këtyre pastaj se s'di se çfarë mund të bëjnë. Siguria kombëtare kjo është. Mirë, po pse ne konsiderojmë Rinasin cënim të sigurisë kombëtare? Sepse atë prekëm, atë pam. Kjo është siguria kombëtare. Këta kanë cënuar sigurinë kombëtare, ta cënojnë sigurinë kombëtare. Po normale që cënojnë. Normale. Sepse siguri kombëtare sot në gjithë botën janë 3. Energjia? Terrorizmi, energjia dhe sistemi bankar. Këto shkatrojnë në rende. Po shkatrojnë vërtet të rende në logjik. Nuk e shkatron rendin dikush që vritet, apo dikush që merr hak. Po nëse këta do të kishin dashur të bënin diçka, me ngjarjen që na ndodhi në Rinas, i kishin rrugët e hapura? Në Rinas, në skenarin më të keq, në skenarin më të keq të mundshme, siç mund të ketë ndodhur dhe herë tjera në Shqipëri, mund të vriteshin 1 ose 2 të pafajshëm. Në skenarin më të keq të mundshëm. Në skenaret të tjera vriten me qindra të pafajshëm. Të këtyre. Po këta s'kanë bërë një gjë të tillë. Atëre, ja, fiks mënyra se si ju e shtroni, është histori shqiptare, nuk kanë bërë. Kur duhet marrim masa kur ta bëjnë? Dhe të themi aty ishim. Jo. Sepse ata që i kontrollojnë nuk kanë mentalitet të Shqipërisë dhe të sistemit se si e drejton Shqipëria
këtë vend. Që do thotë? Që do të thotë? Ata mund të bëjnë diçka. Nuk duhet shkojnë për ta kryer. Parandalohen pa e kryer. Parandalohen pa e kryer. Shumë vite më vonë, kthehemi, a do të vendosej në stadiumin e Shkodrës bomba për të hedhur kur luante Shqipëria me Izraelin? Po absolutisht që po. Se si mund ta mendojmë që Mossadi e kishte një, që është numri 1 në botë, e kishte një informacion të gabuar në rastin konkret që aty do t'idhe në erë, po kishte një perceptim me Lavdrim Muhaxherin që kishte thënë e dua patjetër ta hedhim stadiumin e Shkodrës. Dhe ne kur i dëgjojmë si histori, po pse çfarë do dilte? Do dilte shërbimi sekret izraelit dhe thoshte në publikisht që kemi dëgjuar 1, 2, 3, 4. Kjo është mënyra se si ne e perceptojmë rrezikun. Ne shqetësohemi për atë që shohim, jo atë që nuk shohim. E rrezikshmja është ajo që nuk shohim. Ajo që shohim është ka rrinë mal. Shikurin. Brenda kanë ato armët e tyre. Armë kishin pafundë, më thënë, po shikonin në këtë maj mali, për çfarë duhen armët? Kjo do ishte pyetja pra. Çfarë bëjnë aty dhe për çfarë duan këto armë? Çfarë dyshohet ose çfarë informacioni kemi? Më lejo të ta ripërsëris nëse në Rinas në skenari më i keq. 1 ose 2 të pafajshëm. Këta? Llogaritë vetë me aq. Në i thuaj se ose ti e njefi. Shiko, ja ku i ke. Po nuk në mur, simbolet e tyre që... Ndonjë histori të tillë, edhe unë që kam përshtypjen, domethënë e konsideroj veten sikur marr ndonjë informacion, di diçka e tjera. Këtë histori kam për ta marrë vesh mas 10 vjetësh. Kam përshtypjen. Parosur. Po jo, është në kanale shumë sekrete. Është në kanale shumë sekrete. Çfarë duhen këto? Çfarë shkaktojnë? Po çfarë shkaktojnë? Shikoj armët. Ja, kjo është mënyra se si ne e perceptojmë. Shoh dhe publikun që hamo çfarë, shoh dhe të gjithë. Se ka një reagim... Po e shoh që ka një mosbesim ndaj... Se mos kemi një lloj tendencë ta ngatrojmë me fen, por nuk ka lidhje. Po nuk ka lidhje kjo me fen. Po bra. Po ç'lidhje ka? Unë jam një ndër njerëzit që jo besoj, po besoj më shumë se kushdo që është duke më ndjekur dhe paragjykuar në këto momente, por kjo nuk ka lidhje, terrorizmi nuk ka lidhje me besimin. Ta mendojnë se besojnë. Nuk ka. Në besimin e kemi mësuar që ai që na sjell në jetë, ai na largon nga jeta. Nuk ka asnjë lloj forme tjetër për t'ia marrë jetën njeriu dhe asnjë lloj motivi për t'ia marrë jetën dikujt tjetër. Nuk dua të futem këtu në teologji, se unë nuk jam një ekspert i teologjisë. Por di që Allahu e jep dhe Allahu e merr. Nuk ka fare lidhje me këtë. Ta nuk kanë lidhje me jo çdo njeri që mund të shkojë në xhami të thotë se ka bërë detyrën e tij dhe beson. Kjo është një tjetër histori. Ne jemi ndër më të dëmtuarit e kësaj historie. Dhe vim sot. Dhe sot jo që duhet i përkrahim historitë të tilla. Vjen njeri të gjej në majën e malit ty kot dhe të shpenzojë me qindra mijëra, një lëvizje e Reneas është me qindra mijëra euro si. Edhe rreziku që ndërmerr në këtë maj mali. Pse mendon që gjithë shteti do lëvizte për çfarë? Për një të rastishëm atje në majën e malit? Nuk ka këtu kurfar paragjykimi ndaj fesë. Po cilat mund të jenë akuzat që mund të rëndojnë mbi ta sot? Nuk kanë qelluar dje apo s'kan qelluar më? Tani, aty është shkrehur arma. Në logjik, ne duhet bazohemi në lajmin zyrtar, i cili thotë që është qelluar nga brenda, plumi ka bërë rikoshet, është plagosur. Se si është plagosur? Njëri prej tyre. Kjo nuk ka asnjë lloj forme unë si vë në dyshim, por edhe nëse futemi në dyshim, nëse dikush nga Renia e ka pavarësisë, çfarë do të thënë?
Sot duhet të ndajmë në logjikën tonë si një kombë, si shoqëri pa paragjykime fetare. Je me terrorizmin, je kundra terrorizmit. Një nga të dyja është, s'ka anë të mesme. Këtu nuk po flasim je besimtar apo je ateist, apo je në mes. Edhe beson, edhe je ateist. Këtu je me terrorizmin apo kundra terrorizmit. Kaq, këtu janë dy anët. Dhe kështu është rreshtuar e gjithë bota. Kështu është rreshtuar e gjithë bota. Ne jemi një shtet i cili kemi qenë gjatë gjithë kohës të paktën në letër dhe në dëshira edhe në atje kundra terrorizmit, po ashpër kundra terrorizmit. S'ka rrugë tjetër. Nëse ka një cënim më të madh bota sot, se bëjnë sikur po vjen bota, do më thënë, është e kërcënuar nga ku di unë qoftë edhe kjo në Shqipëri që u bën nami, se po kalon të 2 sekse, 3 sekse, 2 gjini, 7 gjini, 5 gjini, LGBT, ku di unë, edhe sikur bota po kërcënohet, e rendi, jo, nuk e rrëzon LGBT-ja, rendin botëror. Terrorizmi e rrëzon. Dhe dëmet më të mëdhaja në këtë, ato që kemi parë, tragjedit më të mëdhaja në të gjithë botën, kanë ardhur nga terrorizmi. Dhe jo nga histori të tjera. Dy kullat, Franca, Charlie Hebdo, ku di unë, Austria, Belgjika, çdo gjë që kemi parë në këto vitet e fundit. Allahu e ka ruajtur Shqipërinë, kjo është tjetër gjë. Ne nuk kemi qenë kurrë pjesë e një historie të tillë. Por nuk kemi qenë se vëmendja e çdo kujt, sidomos e atyre që na ndihmojnë në këtë luftë, se ne kemi probleme me perceptimin e terrorizmit. Disi na duket ne terrorizmi. Të dali Muji Halili me tank, e të qëlloj nga maja malit. Kështu e mendojmë ne, sigurinë kombëtare edhe konceptin. Sokol, a mund të flasim sot me këtë rast që ishte një histori suksesi dhe ti si e menaxhuan strukturat tona dhe forcat e sigurisë në bashkëveprim? Unë i kam ndjek me shumë vëmendje të gjitha aksionet e Renias. Renia në orët e para pret. Unë jo, duhet pyes për tjetër gjë. Në orët në vazhdim fillon dhe bie ajo. Dhe është menaxhuar me sukses apo jo? Është histori me shumë sukses. Kështu theti. Tani, a mund të jetë një histori suksesi, mënyra se si mund të kryen hetimet për zbardhur nëse në Shqipëri ka një celulë, është fjalë e madhe, po kanë shokta ose bashkëpunëtor, të cilët janë të interesuar për çfarë unë nuk di ta them, për destabilitet, jo vetëm në Shqipëri, por ndoshta edhe në rajon. Edhe në rajon, sepse këto çështje të terrorizmit, nëse janë kështu, nuk janë çështje vetëm e Shqipërisë. Nëse do flisja, jo, po nuk është, terrorizmi as nuk lindi, edhe asë nuk do mbyllet në Shqipëri. Interesat e tyre të kanë fjallën nuk janë vetëm përqendruar nëse do të ishin në Shqipëri. Shqipëria është një vend i cili është në Kosova, është Maqedonia, është gjithë rajoni që mund të peket. Mos e harro që Shqipëria ka qenë, pavarësisht se nuk është ndjerë, ka qenë disa herë objekt sulmi i terrorizmit. Mos harrojmë që disa herë janë parandaluar sulme të cilat mund të sillnin. Sulmi më i madh që është parandaluar Sokol. Kam përshtypjen që nuk kemi për ta mësuar dot kur. Po këtë dim neve që ka dalë publikisht. Ja po të them një gjë, mos harrojmë që ne kemi edhe kampin e Manzës në Shqipëri, i cili ka qenë historikisht një objektiv sulmi i terrorizmit. Dhe kampi Manzës, do më thënë, opozita iraniane aty, çdo vit zhvillonte një kongres. Më pare bënte këtë në Paris. Në momentin e fundit kur do të bombardoj ajo salla në Paris, kuptohet që inteligjenca franceze është shumë herë më lartë se ajo që ne mund të perceptojmë se ne jemi dëgjuar vetëm CIA, Mossad, por më i gjashtë apo dikon tjetër, por inteligjenca franceze mbi gjitha ajo italiane. Janë inteligjenca të cilat janë të jashtëzakonshme në mënyrën e tyre pa zhurmë. Edhe e kapi momentin e fundit. Në këtë moment, Franca mendoi që, shteti francez mendoi që zhvillimi i kongresit të opozitës iraniane në Paris nuk ishte një opsion më i mundur
për shkak të këtyre problemeve. Atëherë ata filluan ta bënin kongresin në Mans. Zhvilluan të parin, zhvilluan të dytin, të tretin i cili do të ishte shumë i madh, dhe bëhet fjalë për korrikun e vitit 2022 ose 2023, mos gaboj vitin, u dha një alarm i jashtëzakonshëm. Mirë, po atë vit pritej të vinin më shumë se 20 lider nga gjithë bota. Më fal, ish lider. Ish president amerikan, ish kryeministri britanik, të gjithë ish presidenti francez, disa prej ish kryeministrave të vendeve skandinave, të gjysmës së Europës. Pra, atë vit do zhvillohej dhe kjo ishte. Nëse keni dëgjuar, pavarësisht se lidhet vetëm me emrin e Pandelimajkos dhe njerëzit filluan ta mendonin si jo fort filluan me oportunizmin e tyre në logjik, në interceptimet e shërbimeve të huaja doli që mund të kishte edhe një atentat ndaj Pandelimajkos. Për një arsye. Ishte i vetmi nga ministrat shqiptar i cili e kishte mbështetur kongresin e iranianëve dhe i jepte suport këtij kongresi, merrte fjalën dhe ishte njeriu i caktuar nga qeveria jonë për të qenë mbështetësi në vijën e parë. Prandaj ishte edhe njeriu. Mirë, po, duke lidhur me figurën e Pandelimajkos, opinioni publik filloi të kishte historitë e veta, domethënë i quajti këto pralla në logjikën e Mirë, po, pse? Sepse ne nuk jemi i shtet që nuk e marrim seriozisht. Gjatë gjithë kohës ne presim që të ndodhi diçka, se nuk jemi mësuar ta perceptojmë për ta ndaluar. Sot gjithë thonë, çfarë kanë bërë këta? Sepse në Shqipëri të gjithë janë mësuar që duhet bësh diçka që të përgjigjesh. Në Shqipëri nuk janë mësuar që ti të dënohesh për përgatitjen tënde. Ne s'kemi për ta marrë vesh dot. Po, por në rastin konkret, asnjë rresh nuk është thënë që këta ishin përgatitur për të sulmuar ose të nuk do ta thonë. Nuk do ta thonë kurrë. Nuk do ta thonë kurrë. Se për shumë, në lajmet botërore që është u parandalua ky sulm, u kapën kaq persona, ata ishin përgatitur për të sulmuar filan institucion. Ktu nuk është. Po, dhe nuk kanë për ta thënë kurrë në Shqipëri. Në Shqipëri, pra. U mbyll para kongresi. Atë që po të thoja para 3 vjetë. U tha, për arsye teknike nuk do bëhet. Tani cili ishin arsye teknike? S'kishte drita në Mans. Kaq. Që Shqipëria është një urë kalimi absolutisht. Dhe pa shërbimet e huaja në Shqipëri, pikërisht në këtë, ne do ishim në një kaos. Pas atentatit kryesor në Vjenë, për herën e dytë, njeriu që do të kryente atentatin e dytë terrorist në Vjenë do kalonte nga Shqipëria. I ndërthurur me kë? Me një ndër trafikantët më të mëdhenj të drogës turq që operonte në Shqipëri. Ai ishte drogë, do kalonte këtë për Austri pa u kuptuar. E vetmja gjë në cilin Shqipëria në të vërtet, dhe kjo ka qenë një ndër arsyet pse trafikantët e mëdhenj të drogës në Shqipëri apo organizatat nuk kanë qenë ndonjëherë sulm i policive ndërkombëtare, ka një gjë që ata bëjnë vetëm trafik droge. Nuk janë të përfshirë. Dhe nuk janë të përfshirë. Çfarë ndodh me marokenët, algjerianët, tunizianët e kështu me radhë në Bashkimin Evropian? Kur fillojnë fitojnë shumë para, u duket vetja sikur mund të ndryshojnë rende botërore për shkak të një pakënaqësie që ai mund të ketë me atë që i ka ndodhur në një shtet kur ka shkuar emigrant. Dhe fillon dhe jep para për të mbështetur akte terroriste. Para terrorizmi ka në vendin tonë, ku janë ato? Ku janë investuar? Para terrorizmi ka në vendin tonë, kalojnë një pjesë të bankave në Shqipëri, këtë ne e dim. Ka raporte sekrete, unë nuk i di me shumë detaje, di vetëm që kalojnë, ka disa dyshime, nuk di të them tani,
sepse duhet kuptojmë një gjë. Këto nuk janë informacione të cilat kalojnë në shumë duar në polici. Për shembull, se e lidhim gjithmonë me atë ngjarjen e Rinasit mund të kalojnë 17 dhe 17 shefa policie, mua më kam thënë një histori të ndryshme si mund të kenë ndodhur, si tashu, sepse çdo njeri prej tyre ka një akses te ky informacion. Nuk është informacion sekret. Është informacion dyshues. Kur vjen puna te paratë e terrorizmit. Tek terrorizmi nuk ka vetëm në dy duar, në dy vetëm. Në dy të cilët e ruajnë sekretin deri në fund. Nuk mund kemi informacion të lirshëm qoftë dhe në formën e thashethemeve. Sepse fundit dhe kur takojmë për Rinasin, ato në bazën e thashethemeve janë. Në bazën e asaj që ka dëgjuar si... Po jo, në këtë pikë nuk... Kurse te kjo është e gjitha sekret. Si po na i marrin fëmijët, si po i joshin të rinjt, këtë ne nuk e dim, kush janë format, po ku takohen këta, po çfarë aktiviteti bëjnë këta? Se dy persona, njëri prej tyre pra ishte i akuzuar, ishte pjesëtar i forcave paqëruese të Shqipërisë në Irak, që i bën që është i përgatitur, i dënuar me 3 vite hequr në arrestuar si dyshuar përgatitje e fëmijëve dhe të rinjve për t'u bashkuar një ku i gjejnë këta? Ku takohen këta? Ajo që ne na takon, kemi ne qendra edhe shtetërore të antiterrorizmit në Shqipëri, të cilat nuk është se kryejnë një funksion në një detyrë të madhe. Kanë probleme gjithmonë me. Për shembull, në rastin konkret të gjithë të kthyerit nga Afganistanit që ne kemi dërguar, duhet ishin mbajtur në kontroll, jo se do bëheshin radikal, se ky mund të jetë rasti vetëm, ma më duket se janë 2 raste. Por edhe për post-traumën e tyre, ne nuk i kemi këto fare. Po çfarë bëjnë të njerëzit? Po, si ky që u radikalizua. Sot ne themi se kjo është një shoqëri që më çfarë bën. Sepse të gjithë me presin, me kallash, dalin në rrugë, në tjerë, nuk e kuptojmë dot. Terrorizmi është diçka që nuk duhet. S'ka për ta parë kurrë ndonjëherë. Personat që kanë kryer akte terroriste në gjithë botën, janë ata që kanë qenë më të mirët me komunitetin, më të dashurit me komunitetin. Ata që kurrë nuk ka shkuar në mendje që ai do ta kryejë një veprim. Radikalizmit në këtë vend duhet i përgjigjemi në mënyrë radikale. Ashtu po i përgjigjen institucionet. Që të shpëtojmë, ky është një rast i vetëm nuk. Ky është një rast që na ra në dukje. Radikalizmit në këtë vend duhet i përgjigjemi në mënyrë radikale. Që do thotë? Që do të thotë nuk ka shpjegim për arsyet dhe nuk jepen informacion. Pas 11 shtatorit, a di si e ruan Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendin e tyre? Me Guantanamo. Nuk të jep përgjigje fare. Se ku e mori, si e mori, pse e mori. Zero përgjigje. Përgjigjet për t'i marrë për atë, i kete siguria 24 orë që shteti i jep të shtëpia e tij. Është thjesht të përtasësh në emër të drejtave të njeriut, në emër të fesë, apo në një emër tjetër. Siguria që vjen, është në siguria që ti merr 24 orë të paktën në këtë. Se Shqipëria nuk është një vend imun nga krimet. Në Shqipëri videsh, në Shqipëri mund edhe të tjesh atje në Rinas dhe të qëlloj dikush pa dashje, në Shqipëri del nuk është një vend imun për sa i përket sigurisë vetjake. Por po flasim për këtë lloj kërcënimi. Shqipëria ka qenë e kërcënuar në mënyrë reale dhe permanente nga terrorizmi. Dikujt do t'i duket sepse nuk e ndjen, edhe kjo është logjika. Këtë ma shpjego pak, ne në çfarë niveli masash jemi kundër terrorizmit? Si ne jemi përgjigjur radikalizmit? Se tani ideja është çfarë duhet kërkojmë? E kemi ne prioritet? Sa prioritet e kemi? Detyrat tona shtetërore ne e kemi bërë. Unë them që ka një arsye
dikush e vuri në dilem, po nëse ka bërë mirë ndonjëherë në këtë vend, për një arsye të caktuar kryeministri i vendit i cili ka 12 vjet apo 13 që është në pushtet, luftën ndaj radikalizmit, nuk e di për çfarë arsye, por e ka bërë mirë. Vënia e një vendimi personal mbase i tij, për të përfunduar marrëdhëniet tona diplomatike me Iranin, mbase është një ndër vendimet më të mira dhe historike që Shqipëria, ose më saktë qeveria Rama ka marrë ndonjëherë. Qartë, faleminderit Sokol.